Era tjetër? Nga i da kema. Të përqenë të këtë libri? Ishte shumë i bukur? Ok. Hajde, dhe kem lartë e grupi. Ma jep mame qërsin. Bravo, ma jep mame. Hajde, së dojtë në të një dhe atë qita. Hajde. Në vëndi ka e bini. Mirë më njës dhe mirë sërët në një tjetër vlog mas. Unë kështu si beti me këto syzit e mija pa tualet. Unë kam dalë me këtë bugroshin tim këtu. Re bugroshin. Edhe kemi lënë fëmijët në kopshte. Unë sot do iki pak më vonë në punë. Edhe do dalim të dy bashkë. Kështu që po. Do t'ju marim me vete qëfar do të bëjmë në gjë interesante. Mos ta undani. Mos ta undani. Qëndroni në linjë. Unë kisha akoma maskën vënë, kështu jemi një urën e të dy. Fillim e tona, pa qatër rëzë, kështu qatër në tesë. Kështu qatër në tesë, edhe se kështu mas tonën, kështu jemi një urën e... Qatër jemi akoma pashë. Qatër jemi akoma dhe më të dashuruar. Filmo. Filmo. Filmo, hi. Jo mu. O më po. Jemi ullur këtu në një fol buke, në fakt më kujtoj Ivi, kjo së shë fol buke, në fakt, është ti pas të qërije, po, edhe shumë bukur, më përqenë shumë vëndi, së është shumë i bukur, edhe qëfar është më rëndësishme është që ka kafe të lavazës, më e mira në një herë. Besoj e pa që kishim Douglasin poshtë edhe u futa atje mora këtë hola. Nuk ma prishi buri, mere tha, mërë gjatë duash. Po më the mua mërë gjatë duash ke bërë gabimi më të madhë mjë. Shumë gabim. Jo, ola të kishim. Bo, bo, të gjitha leket që ke blerë produkte kohën të fundit. Tani që do bëjmë? Ku do ikim? Nga mandja. Nga mandja, kemi ikim me kohë, ku do ikim tjetër? Këtë një vajnë që atëm, me që këto talje matë birën e më këto një vajnë, a da të zërën e në jetë. Ti e fanë si birës? Jëmë të birë. I mirë fanë si birës, edhe më fanë, më i kam shumë qefë, po më pa të bohë me thënë drejtën. A po të pim? Do pim. Do t'i ndjekën firmin. O, ka bukura. O, i ka bukur. Erdhëm në shtëpi. Ivi sa rregulloi tani grilën se na ishte prish grila, na kishte ngjet sipër. Tani para se të merrem me ngjom, po ju tregoj gjërat që mora atje. Mora fillimisht këto, të preferuarat ever të fëmijëve, sidomos Octavia i adhuron. Janë shumë mira, janë kështu pufeta vetëm me misër, nuk janë me vaj palme të tjerë. Ivi dhe Leda që është për byçën e okit, por që e përdorin për çdo lloj gjëje sepse është super mega. Ja u kam treguar këtu edhe një vit këtë krem, edhe nuk do e ndaj asnjëherë, është në vërtet shumë e mirë. Këto haribot për bio, për kajnë, sepse i ka shumë qefë. Të paktën, si që u kam të në një hajtë, i hajtë, paktën t'i hajtë t'i hajtë mira. Këto makaronat, tip kashkodelash, kështu, të janë shumë të mira, edhe janë edhe integrale, kështu që për dy herë janë mirë, këto i përdoj për fëmijet. Këto e ka marrë vetëm njërë kërë ka marrë dhërë, është kjo si tip roshute, mish, gjëra kështu me pull. Morëm pastaj dhe një pull të vockel, se cute që ishte. Dhe si gjithmonë kafen tonë, se nga kam bëruar espresso nga Tosimo, që po mendojmë prapë të ndërojmë makineri. Por gjithë si këto gjitha njësoj e bëjmë. Ka gjëra morëm me rap me rap, edhe tani... Tani do ikim drita bje shumë keqë, këto për qështë si, ju më keni parë një milion herë. Do ikit marë fëmijë, do ikit fillimisht të marë okin, pas të marë kajnë, sepse ne dolem që dolem, për do t'i marim shpejtësat nga kopshti, ata jo kanë orarin dhe rivonë, por ora është 12 gjusë, një papak, dhe unë do të shkreti marë sot më parë, që mos të ndihemi fajtor 100% që i lamë atje. Këtu në gjep kam dhe këtë që bleva nga
benefit tek Douglas, shumë interesante në fakt, por mua më pëlqejnë këto gjërat e vogla në kaq sasi, oh, s'po hap dot. Nëse është një ben shumë e lezetshme, për faqe do ta hap tani. Sa e bukur është, e kam bërë këtu. Mua më pëlqen sepse unë kaq sasi të vogël i dua dhe më dhan këtë kremin nga kjo firma që nuk e di se si thuhet fix, Anaik. Nuk e di, nuk kam iden, por një tester i vogël dhe kjo kështu. Është pak e kushtuar shumë që mendoj unë, por gjithsesi mua kaq më duhet, kështu tip minish. Kim, ku sjo Kim? Ku sjo Kim? Ku e ke xhupin ti? Mere xhupin tënd. E mora njeriu. E mora njeriu tim të preferuar. Ku është Elisa? Ku është? Aty është Lisa. Ë? I më thret edukatoreve me emër tani e kam mësuar. Me pak Lisa? Lisa. Nuk do tani, po i thët në emër, dhe atë po më thosht edukatorja tani që më thret dhe në emër, tha, edhe atë po knashet shumë, ishte tani me dy fëmija tje dhe po më thosht e kishë mbër një shere dhe po e gjendë Oktavia, kush kishte të drejt? Kush kishte të drejt? Tani do shkojmë të marim kalvushin, me qënë se një e solëm shpi. Ai, jeta i me. Dhe më gjemë. Dhe më gjemë. Po shkijet. Sa kishte sot shpër? Dreka jonë sot do tjetë kjo bukuroshe këtu. Do të hapë tani do të marinoj vetë me gjalp edhe me krip. Edhe do të fos direkt në furt. Dhe them të bëj pak makarona ose jo, të bëj disa patate si ato që ju kam treguar një herë që i kam bërë me ato thërimet. Oktavia nuk duhet të hante në karrigën e saj të ushqimit, po donte këtu ulur me kajin. Të pëlqen kjo më i gjamër? Po, shumë e bukur. Hajde tani anë të makarona. Po, i gjamër, papa. Eva. Ja tani hapa me blitz. Sa e mbarova tani, kjo është pjekja perfekte e pulës, si pas mendimit tim. Harabelit. Si pas mendimi tim që tjetë kështu kafe, edhe gjalpi ja jep këto mundësi në fakt që të bëhet kështu. Tjesht gjalpi edhe krip edhe të nga bëj mirë bukurosht e vogël. Nëm. Sot jam gjatë buke dalë me Ivin, do shkojmë të pim një kafe, shikojni pak atë bronzerin, e benefit, o zot, sa i mirë, super mega i mirë. Më pëlqen ekstrem shumë. Unë do dalë me Ivin tani do ham një mëngjes, ju pa të treguar për një kështu gutshajn që më kishin dhënë nga puna. Megjithëse unë kam atë, edhe Ivi të marrë një mëngjes edhe do e shijojmë mëngjesin ton si dhurat. Kështu që po, tani do ikim. Fëmijët i kemi çuar të dy në kopësht, unë sot filloj punën orën 1, pasi më duhet që të jem deri në 6 në punë. Edhe po, do shfrytëzoj këtë kohë në mëngjesit për të dalë me Ivin për të pirë një kafe. Gjithsesi do t'ju marr me vete. Erdhëm këtu dhe ka shumë njerëz brenda, ne jemi ulur jashtë për herë të parë pas kaq shumë vitesh në kohë jo më shi, po të ftohtë, ne ulemi jashtë. Wow. Edhe i vajti mendja Ivit, të se mos shkoj mendja kurr, unë me iden do rrim brenda sikur kemi fëmijë me vete. Kështu, po presim të vinë një mëngjes. S'kem vërsit akoma, po do marrim një mëngjes të lezetshëm. Turk tipik. Tani Ivi po ikën në shtëpi, se dhe pak edhe do marri fëmijët, ndërsa unë do ikim për në punë. Në shumë ke qarë, dhe nejse, sot jam deri në orën 6 e pak, sepse kemi mbledhje me një nga ta të mdhejt, këtë që bëjë quaj tani. Dhe është deri vonë, fillon nga ora 4 deri në 6, diçka e tillë. Por që gjithsesi, okej është për mua, sepse nuk është se bënoj gjë, thjesht arrish ulur atje do të djosh, do mbash ndonjë shënim. Do hash ndonjë gjë, do pish ndonjë gjë, janë rregull kështu, por që thjesht do vi vonë në shtëpi për fëmijët. Vonë. Shtat, ora 7 diku aty. Çfarë do thoja unë tjetër? Ju po, aty u kënaqëm ne te ky vendi që hëngrëm mëngjes, kështu gjëra tipike turke, por thjesht nuk më pëlqeu ideja që më ngatroi porosin. Se unë po prisja për atë që doja të haja, ndërkohë ajo më thoi diçka tjetër.
sepse ishte ngatruar. Gjithsesi nuk thash gjë sepse ndodh, na ndodh të gjithëve. Kështu që po, edhe çmimet ishin për mua më duken mirë, Ivi ti duken normale dhe jo të lira, mua më duken si të lira. Nuk e di, ndoshta kam gjithmonë tendencë të besoj diçka pozitive. Tani po ikim. Sot nuk është shumë ftohtë, por ka rënë shumë shi edhe është rruga kështu si e lagu, duket si i zymt, por që nuk është shumë ftohtë. Tani jam tek rrugica e punës. Edhe kam arruar qipin në shpi. Nejse se hapin ato derën. Po erdha para kohë këtu, po bëra shumë gabim se duhet ikja tek një dyqan turk, se më duhet një pec për të hapur pec dhe baklavas. Bëra shumë gabim, harova. Nejse, do daloj një tjetër. Këtu tek këto dyqane turk jetë marrë një pec. U bën nami për një pec. Adaj! Wow! Mamit kjo. Ja dha mamit shefjat e puna. Kjo? Edhe kjo. Bu hasu das. Ma dha mamit Eda. Ca e bukur? E do këtë vje këtë? Ma. Po? Ajë të vdes mere. Oh, sa po erdha në shtëpi, ishte kjo mbledhja e fund vitit, u bë goxha e madhe, do me thënë, qëfar kemi bërë, si kemi bërë, si kemi kaluar këtë vit, do me thënë, të pak të nënë për atë të koqë sa kam qënë atje, qëfar mund bëjmë dryshe, qëfar kemi pika të forta, të dopta, po shpirt, qëfar mund cish, edhe kështu kaloj shumë mirë, po që, po, erdha pak në vones shtëpi, dhe gjitha këta yjet e mi këtu, haj. Që ke aty ti? Makina. Makina, bravo. Le buru që i vogël? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kanë zinë në shdo ditë durata për shokët. E quam edhe Kalvi që do t'i api durata gjithë shokëve. Au, edhe Oki Poki. Që qau pak ta e në fund për mua. Se ndëja më shumë se që duhet atje. Dhe unë po i kita një në pun. Shumë lodhër sot edhe pa shumë energji. Po që si t'i të dojnë. Se nuk ju kam thënë unë ju, unë tani kam ditët e fundit të punës, do me thënë, deri në datë 22, pastaj marë pushimet, dhe shumë, pastaj marë pushimet dhe jam në shtëpi, deri në datë 2 që kam një tjetër, kështu, kemi disa leksione, tip fort building, nuk ju kam i denë mirë, do shukoj. Dolëm edhe për sot, moti sot që nga shumë, po shumë i bukur, fëtot nuk është, erë nuk frënë, që nuk pije, do me thënë gjitha dukurit natyrore, që më bezdisin. Tani jam duke shkuar me vrap në shtëpi që të marrë Kalvin e më pasok temi. Sapo, Kalvin! Kalvin! Sapo mora Kalvin tani nga kopshti, hajde pak të të mami. Edhe po më thoshte ajo edukatorja se i ku Kalvin para që ishte shumë e lumtur që Kalvin njihte shkronjat. Edhe ajo nuk e dinte që Kalvin njihte shkronjat, po Kalvin ka gati 2 vite që një shkronja, që ku ishte shumë i vogël, që ku bëri 2 vjeç. Po e thoja që asaj kishte pëlqyer shumë fakti që Kalvin i dinte të gjitha shkronjat edhe u çudit. Unë fakti dija se ata e dinin që Kalvin i dinte, por ata nuk e dinin, nejse. Do me thënë, një vit e ca Kalvin aty ata akoma nuk e kam kuptuar. Ndërkohë Kalvin më bë shumë kohë që kur ka shkuar aty e ka pas ditë. janë interesante se sa shumë angazhohet me fëmijën tënd. Nejse, po ishte gjë e bukur, do me thënë, sa do unë e dija, ishte gjë e bukur që ma tha jo që i pëlqeu shumë fakti që Kalvin i dinte, edhe pse është i vogël, e tjerë e tjerë. Unë tani do i kitë marrë Octavian, bol unë djeva mama krenare, i dhash pak Kalvin për të ngrënë, edhe pse i në fakt ishte ngrënë, por isha sjell disa gjërat mira me vete. Dhe tani do i kitë marrë Octavian, po isha sjell ca si ato që janë si petullat vogla kështu dhe i thash ati ekstra mos i hidhë sheqer pluhur, a i hodhi, mish i hodhi, po i hodhi dhe shumë. Oh, dhe sa mjë ngrit nervat, kote fundit gjitha porosit që po bëjnë në përvënd e kështu për ushqime, gjithmonë mi bëjnë nga bim. Edhe mjë ngrit nervat, sepse ti realisht porosit sepse të ka shkuar mendja për diçka, dhe në momentin që ato ta prishin, me i se vare ma, hajse fëmijët i pëlqejnë pak me ato, për gjithë si unë nuk i kam qef, sepse nuk është asë shëndechme. Nejse, por bol bra laf e i ka tani. Po flinda akoma, e lash edhe pak, sepse kjo është e mira kur e ke popshti në gjitur me shtëpin, shkone, kontrolon, fle. O zot, sa kështë i kam flokët sot, është dita ma e keshë e flokët mi nejse. Edhe nesër kam punë, edhe pas taj më paroj. Kjo është e Lisa? Lisa. Lisa? I të Lisës bye bye? Fë bye bye. Qys, Lisa? Qys, Lisa, tani ku do ikim? Qys,
Qisha. Qisha? Të rinë dhe i këte baba? Baba. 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 Hëngri oki mama? Mama. Më bërë e pisa? Shte mirë, ha. Kujdes, nga dalë me ujnë, bravo. Nga dalë, bravo, të lumët. E në tine? Ku ke alo, mami? Bajtë lartës. Tani do ikim në supermarket me grupin tek Lidl normale. Lika, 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 gjemnejme. Kalli. Tani erdhëm në shtëpi dhe po ju tregoj shpejt e shpejt çfarë kemi marrë. Fillojmë me raundin e parë. Avokadot e preferuara të Octavias. Mora këto kutit me çokolata për tek kopshti i Kalvit, sesi kam bërë akoma ato pakot, ishin me ofert këto. Mora kartolina për të shkruajtur, mora ja 5 ti kemi sepse më duhen. Jo vetëm për ato të kopshtit, por edhe në përgjithësi, speca për të mbushur, nga këto barillat, më ç'është bërë kjo? Ah. Dhe këto ishin bërë me ofert. Jo mami mos hap këto se janë për edukatorët nesër. Këto për edukatorët dhe këto ishin bërë me ofert, 2,50 € gati 1. Rush nga Kryziu, që është shumë i mirë. Spesa të kuqe për snack për Octavian. Pastaj mozzarella për pizza. Dhe këtu kemi marrë mirë, si gjithmonë si ky Kalbi, por këto janë si të prera vetë, edhe shumë e mirë, këto do ta përdorim edhe për të grirë këtë. Vazhdojmë me raundin e dytë. Kemi këto para se të ngjeli Octavia, buk. Këto konfeti nuk e di se kush i ka marrë njëherë, po Kalvin me siguri. Pastaj një tjetër është kjo për edukatorët e Kalvin. Përsëri kjo për edukatorët e Kalvin sepse ishin bërë me ofertë. Do të thonë kjo nga 7:30 është bërë 5:30 cent. Edhe kjo është bërë me ofertë nga 5 gati në 3:30 gati. Edhe një kanatire me Spider-Man, edhe tuta me Spider-Man për Kain. Octavia, ah! Do madhet. Octavia po merë dhe po i tërë në tavolinë e vogë si puna ime. Do bëjtë Octavia hojë. Morëm salmon për fëmijët nga këtë bio, shumë mirë, kanë të dy shumë të. Rëndësishme është ta haj Kalvin sepse Octavia, mire mami, që e të tavolina jote. Ta haj Kalvin sepse Octavia ha gjdoj gjë. Red Bull për mamin këtu. Nga këto djatë bebe, po i qua junë. Dhe patatinat e mia të preferuar e kohëve të fundit. Do në një pako tjetër, apo në djerë. Edhe kjo është super të preferuarët e mia, të vetme që më përqenjë të klidën edhe në përgjithësi. Qëfar vës ka marrë kalbin? Po morën dhe këtë kakaon për kalbin, të bëjmë njëherë me qumë, është ngrotë, sepse është e shishme. Një mango, banane, pojnë Red Bull, një pesto me domate të thata, vodka me lajmë, po vodka me lajmë është kjo, është shtofë, po. Përsëri nga këto kartolinat, patate, nga ky hohes që është shumë i mirë me hekur, të ja u super sugjeroj, ka shi shumë shumëtuar, por ja u super sugjeroj sepse shumë e mirë. Edhe kjo përsëri, nga kjo hohes që janë shumë mira si lëngje, këtë pasaj e mori Kalvin sepse i ka shumë qef lëngjit e kuqe. Këto ishën paka shumë. Së këtu një mini market hall, e ka për Octavia. Përsëri një si kjo tjetra, musli për Kain, edhe këto për Kalvin. Unë e kam zëndritën, së nuk bje shumë e gjitha abonese. Kjo është si Kalvin. Ha do nga të regoshti qa ka këtu, qa ka këtu? A, po. A, shumë bukur. Po kjo është e mirë? Jaka. Po, bravo. Po kjo është e mirë? Jaka. Edhe kjo, bravo. Të lumë, do bim bravo të një? Po? Po, bëj bravo. Kurse zotëria, madhëria, i plotë fëqishmi Kalvin, bleu një? Libri! Libri! Bleve një libër të lumë. Sa libri bukur! Me qëfar është këj mami? Ishbash. Ishbash. Basaj bukur, më pëlqenë shumë të akzosh. Normale se do blinde, zotë rjeshë. Ishtë gjevek! Ja, ishtë gjevek. Aram sam sam, aram sam sam, o guli guli, guli ram sam sam. Arati, arati. O guli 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 ram sam sam. Bravo. Aja, aja. Prap? Po. Po. Aram sam sam, aram sam sam. O guli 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 ram sam sam. Arati, arati. Ti kështë që kemë suar të te kita, po tjetër? Halako. Hali halo? Hali, halo. Hali. Shumë të thuda. Halo.
Edi si e bërë si me mustache. Qa ke pyrti? A, pive kështu, si e i lëngu me... Lëngu me... Me hekur. Lëngu me hekur. Ajo është kaka. Kaka. Shumë flasën quna dhe mirë? Kaka. Kaka është ajo? Po. Shumë gabim. Të mërzit e mon. Të mërzit e mon. Ta njështë baruar. Ta njështë baruar. Iku. Iku. Ku iku? Iku të brenda. Iku të brenda? Të dua shumë. Bje me gjes nga dita e fundit e punës. Është me do autobuzit e vidhe 17 minuta. Të presim tani dhe 17 minuta. Dhe sot kam një takim për të parë një shtëpi dhe do ikim me Calvin, sepse Ivi është në punë dhe do të nxitoj shumë. Unë as Calvin se marrë do të nkoj, jo shpim. Shinde Zoki. Oh, sa po erdha në shtëpi tani shpirt. Pam atë shtëpin që ju thash, atë banesin që ju thash, edhe ishte shumë e mirë, shumë e pastër. Faleminderit dashuria ime. Ishte shumë e pastër, shumë e mirë. Tani të shohim, sepse siç ju thash, siç ju kam thënë një milion herë, nuk do bëjmë shpresa të kota, se nuk i diet asnjëherë si. Nëse na japin, ishin shumë, tre ishin para nesh, tre ishin bashkë me mua në grup që pam atë, domethënë 2 milion veta për një shtëpi. Edhe zhëmër, mendojni vetë sa është probabiliteti që ta marrim. Nëse ne shkuam tek Lidl, unë lodha vak sepse Kalvin më thoshte jo dua të marr shtin krajos, dua të ecë, jo jam shumë i lobur. Edhe i lodhur, se thot lobur. Edhe e mora Kalvin, pastaj shkuam tek Lidl, blem disa gjëra që po ja u tregoj tani sepse mora diçka shumë të rëndësishme. Dhe pastaj do tani mora Octavian, domethënë. Dhe tani do merrem me punë këtu. Shumicën e ka bërë Ivi sepse ishte i dyti sot edhe më ndihmoi pak sepse i kisha lënë në darë goxha rrëmuj se nuk munda do të pastroja. Edhe kështu, nuk e di tani të shohim për këtë shtëpi, ishte vërtet shumë e mirë dhe çmimin e ka shumë mirë se di. Pikë së pari mora këto dy hurmat. Ishte kjo buka që hëngi Kalvin rrugës. Kjo pastaj shega për Octavian, bukë për tost nga kjo me fara. Bukë për të bërë kështu për tost, po nëse përdorim për tost, përdorim. Daj pastaj ka, e përdorim për bukë me vezë. Super. A bleu Kalvin dhe këtë pakon me kështu çokoladë brenda dhe me këtë arushin polar. Bukë që të kemi bukë dhe. Bravo shpirt. Ajo që është më rëndësishme, oh la mami. Ajo që është më rëndësishme që po e thera, un janë këto. Unë ja u kam treguar në një video që i përdor këto, shumë këto mjetet e vogla, jo mjetet e vogla, këto gjëra të vogla kështu, që kanë shumë funksione të ndryshme. Për shembull, kjo është për të ngjitur këto. E keni parasysh kur ju hiqen ansoret e parketit? Edhe i ngjit me këtë, super. Montazh klip, a thot kjo. Tani çojm, kështu mendoj unë. Dini që unë vdes për këto, çfarë na marr tjetrën këtu? Ah, këto i mori Kalvin për vetën e vet. Mall, këto janë të preferuarat e mia. Jo, okay. Dhe këtu është një pizë që e futi Kalvin, po nuk e din se do har apo jo. Pjesën tjetër e futa te çanta ime, tani ndeza blicin un. Mora këtë që është për sallatën, për atë që duhen. Edhe mora këtë riparuesin tjetër për mure, si kë kam një, po më duhet ky. Riparoni edhe këto hapësirat e mureve që çahen edhe prishen. Un kam si ky, e keni parë. Dhe një si ky tjetri që bën këto ndarjet fugat, nuk e di nëse quhen këto. Ja, fuga, bravo. Fuga këto riparon këto fugat e shumë nëse keni në tualet apo nëse keni te kuzhina. U t'ja u tregoj gjithsesi. Mora këto që më duhen për të larë këtë bufen atje la mamanin, mentosat për mua, mos t'i shikojnë këta. Kalvin, do me thënë, qurra për Octavian, sepse i përdor natën në gjatë gjumit, një jogurt për Kalvin, këto për Ivin, edhe një limon, që na duhet një limon. Nuk e di nëse mora gjërat e tjera, po që, kaq. Se harrova t'ju thoja, na kishin dhënë këto dhe kopshti Octavis, e kishte dhe një edukatore që ishte duke i ku. Ta heq mami, ta heq mami. Që iku, u përshëndet me ne dhe na kishte çuar këto se kam hap akoma, nuk e di fare se çfarë ka brenda. Tip baretash të vogla që janë thjesht me drithra, edhe me fruta, edhe një nga këto të hipit. Oh, se një se e mirë.
Tani që ti bie shkurtën sepse ndoshta nuk e serova mirë. Kjo ishte si ajo tip boje kështu apo suvarje që bëhet për murin në rast se çahet ose kur keni hapur shembull ndonjë vrym nga këto vrimat që keni vendosur ku di un diçka televizorin apo mbajtset apo raftet, edhe më pas i doni ti mbyllni, kjo i super mbyll mirë. Kjo pastaj ishte për drurin. Unë nuk e këtë, si kjo nuk kam përdorur ndonjëherë, mendoj se mund të jetë mirë për parketin. Edhe e tjerë, kjo pastaj është për të ngjitur gjërat e forta, si tipi drurit ose këto këto e keni parë se është parketin që ka disa ansore që vendosen kështu në mur edhe ato ikin ndonjëherë për këto ose për mobilje ose nuk e di. Ndërsa kjo pastaj ishte fugë që është për të mbushur këto hapësira, pllakave që mund të keni në tualet apo te kuzhina, siç ju tregova. Por që janë super fantastike këto dhe nuk ishin shumë të kushtueshme, diku njëra ishte 3 euro. Dhe mua më duhen, më super duhen. Këto. Këtë vjo? Këtë vjo? Edhe ati e këtë vjo? Po më gjë më tje? Po këtë vjo? Po më gjë më tje? Po këtë vjo të ljumë? Ma jep mua. Ma jep mamit. E? E? Vem mamit. Vem mamit. Do ta hash ti? Vem mamit. Ha. Vem mamit. Ky është kaosi në kuzhinën time për momentin, sapo bëra disa kështu të mbushura dhe të fus në furçë të pishit, si gjithmonë mishin e kam grirë këtu dhe ja super sugjeroj si ide. Këtu pastaj jam duke bër pak supë me mish viçi për fëmijët, edhe me ato makarona kështu. Bravo mami, ulo. Ja si po i angazhoj unë dy fëmijët e mi që nuk të lënë rahat. I kam sjellë komplet tesin me lodra, po shpirt. Ja kam hapur këtu le të bëhet si kosh plerësh. Takën ata të kënaqen se s'kan çfarë bënda ata të shkretë. Jashtë është shtot, po bie shi, kur të hapet koha të dalim. Mbaruan të dyja gjellërat. Supa doli shumë e mirë, siç ja u kam treguar këtë gjithmonë, nuk ka asgjë speciale, thjesht mish, vaj ulliri, krip edhe bëhet shumë e shishme me këto fillet dhe tava, do me thënë tava, të specat e mbushura. Oh, nuk ka shumë dritë, këtu më vjen keq, por që realisht dolën shumë mira dhe të thjeshta këto janë. Po bën kakën ti? Të vdeshë unë për ti. Dhe kim të banjë? Të bën kakën? O, të vdeshë. Bravo, ti vdeshë. Po këtu? Kush është kjo, Octavia? Octavia? Aja. Hapë për? Po këtu? Aja. Octavia, prapë, të lumë. Po këtu në fillim kush ishte këtu? Aja. Kush është kjo këtu? Aja. Kush? Mama. Mama, bravo. Po kjo këtu? Mama. Kaj? Aja. Ka. Bravo, Calvin. Calvin. Shikoni nga Calvi? Po babi. Po babi s'ka. O, shiko këtu, kush është këtu? Mama. Mama dhe? Papa. Të lumë. Papa. Apo shpirt, esha tani isha, esha. Isha tani duke pastruar dhomën e fëmijëve, duke rregulluar si gjithmonë sistemuar. Edhe bëra kështu këtën, që ose në bani mandi ishte si stol, tani bëhet dhe si ulse, si stol dhe me tënë edhe si tavolin. Se të se donë të okteve të qënë dhe gjëra si të tavolinës. Ua, se e bukur! Vendose mami të koka. Bravo, më gjëmë. Kalbusi. Tusi, hajtë. Oh. Papa. O, o! Isha! Kush e prishi këto? Isha! Kush e prishi? Mama! Mama, jo mama nuk prishi. Kush të përvoj? Ti të përvojsh ti? O! Da, di kanë e tregu të avu. Vata!
Okej. Okay. Oh, oh. Kjo është krokodili. Përse kjo është koala. Thoj pa koala? Mami, më të thash koala. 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 Koala, bravo. Koala. Ku është koala? Ena. Bravo. Kjo është gjumë ti. Ena. Po qënë? Po qënë krokodili. Jam prishur dhëmbët. Se nuk e ka larë dhëmbët. Po shpirtin vëllë. O-o. Ena. Pipak, o-o. Ena. Lajva. Kush është këtu? Lajva. Koala, bravo. Lajva. Kanguri. Ena. Kanguri, hop, hop. Do flasë me gjyshin? O? E prishe. Abo. O, bo, bo. E prishe. A-a. E mbani mend këtë që ju kam treguar, që e kam marrë në bashkëpunim me një kompani, është super mega e mirë kjo. Çfarë nuk i bëjnë fëmijët, çfarë nuk i ka bërë Calvin, kjo fshihet, ë, edhe vazhdon, qëndron ende, edhe mund të shkruash, mund ta fshish këtu në momentin që shkruan edhe me gisht, ajo vetëm me lapsat e vet. Tani ka bërë pa Calvin kështu, po fshihet. Çfarë do që i bën Calvin kësaj, i hypen me gjëra sipër, kjo prapë nuk prishet. Është realisht shumë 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 e mirë, dhe ja vlen, edhe sidomos tani në fund vit, nëse doni ta bëni diçka, do se doni ide për dhurata për fëmijët, më thonë kjo është super e mirë. Nuk e di se ku e kam marrë realisht. E kam harruar se sa po bën ky bashkëpunim, por që është me vërtet super e mirë. Ne mbajmë gjatë gjithë kohës sepse fëmijët kanë shumë qejf të vizatojnë të ngjyrosin, edhe është realisht super lodër. Ne tani erdhëm afër fundit të videos, jo afër fundit, por në fund të videos, dhe unë nesër do të bëj baklavan, më në fund, shkoj edhe që të marrë disa gjëra që na mungonin sepse normali lëm për moment fundit dhe çfarë kemi lënë tjetër për moment fundit? Jo tamam, tamam, por janë dhurata që do të na vonojnë pak, dhuratat e fëmijëve që do thotë nuk do t'i hapim dot për kishtinjë që janë. Nesër, domethënë mund. Pak, mami, një sekond. Për një sekondë jetë. Pra nuk do t'i hapim dot nesër, por do t'i hapim në ditën e vazhdim, do shtan 31, shpresoj deri atëherë na kanë na kanë ardhur. Ne jemi këtu me kaosin me fëmijët. Jemi duke luajtur. Një sekondë jeta ime. Kjo ishte video e fundit për Vlogmas. Sigurisht do të ketë video të tjera besoj këtë muaj, ndoshta 1 dhe 2 deri në fund, por nuk jam shumë e sigurt, por që po shpresoj që këto video t'ju kenë pëlqyer. Faleminderit nga zemra për të gjithë mbështetjen. Unë ju uroj festa të gëzuara, gëzuar kishlinë të gjithë besimtarëve të krishterë që i festojnë dhe shpresoj që të gjithëve t'ju zëri një vit i mbar, edhe ta mbyllni mbar, edhe ta nisni mbar, edhe të gjithë bashkë dhe me harmoni. Kjo është gjëja më e bukur. Kështu që urimi im është që t'jeni të shëndetshëm të gjithë edhe të dhuroni dhe të merrni sa më shumë dashuri në këtë ditë kaq të bukur të fundvitit edhe të vitit të ri. Ju kam shumë shumë xhan, ju dua realisht shumë. Faleminderit të gjithëve për suportin gjatë gjithë kohës që un kanë hapur YouTube-in veçanërisht të këtij viti, për gjithë dashurinë që më keni dhuruar, për të gjitha komentet që kanë qenë gjithmonë shumë të mira, për të gjitha fjalët e bukura që keni qenë gjithmonë në momente të gëzuara, të trishtuara bashkë me mua. Ju dua shumë dhe jeni një familje e vogël, për që unë e vlerësoj shumë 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 nga zemra dhe realisht faleminderit të gjithëve. Kalofshi festa të gëzuara edhe njëherë, qëndroni bashkë dhe qëndroni mirë. Ne do të shihemi përsëri. Deri atëherë, miru pafshim. Mua.